S'ke me vonet, rryma shpejtohet, nëse s'protestohet. Asnjë cent ma shumë, asnjë cent ma shumë, asnjë cent ma shumë. Jemi mbledhur sot në protestën e tretë për ta kundërshtuar vendimin e rregullatorit të energjisë, këtë vendim arbitrar i cili i varfëron qytetarët, bizneset dhe i bjen në rrugë, i lë njerëzit pa punë e ne na vështirëson mirëqenien ekonomike. Ky vendim është marrë pa e marrë për bazë asnjë koment, asnjë konsultë, asnjë rekomandim, përfshi pa e marrë për bazë komentet e presidentës, të avokatit të popullit, të Ministrisë së Ekonomisë edhe që kanë qenë tepër të varfëra. Asnjë cent ma shumë! Asnjë cent ma shumë! Asnjë cent ma shumë! Nëse s'protestohet, rryma shpejtohet. Mos na shikoni! Ejani bashkohuni, mos na shikoni! Por secili institucion që pengon në shkarkimin e këtij bordi, në anulimin e kësaj vendimarrje të paligjshme, do të përballet me veprime qytetare duke i penguar ata që të marrin vendime të paligjshme. Mund të mos ju dukem mjaftueshëm në numër, por jemi të mjaftueshëm në reagim dhe në protestën e radhës. Kur të përshkallëzohen, do të jemi shumë më shumë në numër, shumë më shumë rreth institucioneve dhe do t'i pengojmë ata që vështirësojnë jetën tonë. Ejani bashkohuni! Mos na shikoni! Ejani bashkohuni! Dëshirën tuaj do të detyrohemi që të bllokojmë secilin institucion dhe të paralizojmë jetën e institucioneve derisa ta dëgjojnë zërin e vërtetë të qytetarit. Nuk është mirë që të luhet me ndjenjat e qytetarëve të Republikës Kosovës, sepse qytetarët e Republikës Kosovës nuk janë tabelë gjujtëse e askuj. Ju falenderoj jashtëzakonisht shumë në emër të grupit organizator që jeni dhe po tregoni qytetari kaq aktive dhe jeni për respekt dhe lavdat. Shihemi në protestën e radhës dhe ju premtojmë që thirrja e protestës së radhës, nëse ndodh konstituimi i kuvendit dhe nuk ndodh shkarkimi i bordit të ZRrE-së, nuk do të jetë më protestë për masave të tilla, por të bllokojmë çdo rrugë, çdo shesh, jo vetëm në Prishtinë, por në secilin qytet të Republikës Kosovës. Mirupafshim, deri në fitore, mos e humbni besimin. Asnjë cent më shumë! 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 Asnjë cent më shumë!